Unë kam ndërgjegjen e pastër që ne kemi bë angazhimin maksimal si institucione. Ta zonë në rrasë e marëm krahësimin prej periudës kur unë jam minister deri në vitin 2023, kur them që 2023 ka qenë viti më i suksesshëm, ta zonë në rrasë e flasëm vetëm për njërin kategori, në këtë rrasë dritrat, ne kemi arritur që si qeveri, këtë rrasë folë për krahës dhe stimulimit financiar që e kemi bë, që të kemi mbi 100.000 hektarë të mbjella vetëm në dritra. 100.000 hektarë të mbjellëra me dritra. Dritra është rritja si përfaqeve të mbjellëra. Ta zonë, në rrasë ka qenë rrëth 20.000 në momentin kër unë ka marë drejtimin e Ministrisë e Bujtësisë, këtë vit kemi rekordin e 66.000 hektarëve të mbjellëra. Më shumë. Më shumë. Në indikator pas, direkt matës. Është indikator direkt matës. Në rrasë kemi pas dikon rrëth 20.000 hektarë me misër, këtë vit kemi 42.000 hektarë me misër. Kështu që krejt këto si përfaqe të mbjellëra është si rezultat i reformës edhe i përkrahjes financiare. Vështirësia ka qenë shumë e madhe dhe në rast se ne nuk ndërhynim, në sektori bujqësisë është një zinxhir që mundet lehtë dhe më shpëtut, po flas te ata që merren kryesisht me prodhimin primar. Duke pa këtë rrezik, ne kemi rritur përkrahjen dhe kjo rritje e përkrahjes gjatë mandatit tim shënon deri në rritje e 216%. 216% është rritja e përkrahjes për grupin. Për figurativisht në figura financiare. Në figura financiare. Tash, ne ishim fazën kur u përballëm me efektet e pandemisë. Sakt. Nikosisht të krizës energjetike, rritjes e inflacionit, rritjes e çmimeve, rritjes së inputeve bujqësore, në këtë rast me plehra, po nikosisht edhe rritjes së çmimit të naftës. Dhe në këtë rrethon, kjo rritje dhe kjo përkrahje ka qenë shumë konkrete, shumë e nevojshme. Për shkak se rritja financiare ka qenë e kategorizuar në disa sektor dhe nën sektor, po në këtë rast nëse flasim ta zëm për dritrat, ne kemi ofruar për krahjen posaçërisht ato produkte që vlerësohet që janë edhe strategjike për shkak se 2022 ka qenë periudha pas agresionit të Rusisë në Ukrainë dhe mbylljes së kufive ta zëm të furnizimeve në lëndë bazike ushqimore, sikurse është gruri, vaji, sheqeri e të tjera. Dhe në këtë funksion, ne për herë të parë kemi ofru për krahje të konsiderueshme financiare, për sipërfaqet, për plehrimin, për naftën, po edhe mbi bazën e rendimentit, për shkak se unë mendoj që gradualisht e ardhmja e përkrahjes financiare duhet të orientohet mbi bazën e rendimentit, e përkrahja në bazën e rendimentit është ajo që e stimulon dhe e nxit bujkun me pas edhe rezultate më të mira gjatë vitit.